të dënuarit nuk janë numra. Ata mund të jenë tuajt. Pas të kanë ngujtur dënimin, të dënuarit do të kthehen në shtëpitë dhe komunitetet e tyre. Ata janë fëmiu, i afërmi, miku, kolegu, partneri, apo fëmijë ndikujt. Ne punojmë për t'u lehtësuar kthimin, reintegrimin e suksesshëm në komunitetin e tyre. Ne respektojmë të drejtat themelore të tyre. Ky është misioni i shërbimit korrektus Kosovës.